martini, ynë i përbashkët, është vëllezër dhe motra, gjithë ju, miqë dhe të fermierë, njerëz të kullnetit dhe të zemrës së mirë. Jemi së bashku për të uksuar për ngritjen e shtatorës së shëndanës sonë të rejtë. Mua gjatë përcjedjes e këtyre pikave të para, me shkojnë në mend një asociacion. Dhe e dim se përkrenaria ilire, arbror dhe shqiptare i ka dy kreja, dy koka, që më kësh ka pëjtë pse dhe si, se shpesh herë da i kanë prej kokat. Ska mjaftu ta kemi një kokë, për e kemi pas një potu të prej këllushë. E sot, kur bashkë me gjergjim tonë dhe 550 vjetorin e kalimit në apshim të ti, e kemi edhe një motër, një bi dhe një nanë, që në nderojnë ne dhe cilën e nderojnë barbota, atëherë përkrenarja dy kreshe u banë bashkë, Gjergji dhe nana Tereze. Dhe kja është një shkërtet të në kërështë. Qka kam pasur, e qka kam ditur, e qka kam mundur me 17 libra kushtuar jetës dhe veprës nënës të rezi, e mundu të thëmë, fatëbarsisht nuk e kanë thënë vetëm gjuhën Shqipe, apo në një gjuhë tjetër, për në 35 gjuhë të botës. Sot duhet të jemë një shkurë dhe të gjulani porosi, jo vetëm në menjën të ujë për të dhe në zemë. Njohja e gëngjë bujajgjimë, Modrës të reze dhe nërës të reze. Bota e njohti, atëherë edhe ne, thamë, ka dalë hëpur se kjo qenka si ne e shqiptare, pak me vones e njohtëm edhe ne. Me gjitha te, e njohtëm se është e gjakur tonë, e gjuhës sonë, e traditës sonë, e kulturës sonë, e qytetrimit tonë, e krishtarimit tonë, 2000 vjeçare. Buhë, krypë dhe zemërë, dhe thënja e mrekullueshme e Jezusit, qka do që i keni ba njerit të mërinë më të vendjetve, ma keni ba mua. Shpia është Zotit dhe Mosafirit. Këto parime e qitën në dritë, traditën, kulturën dhe qytetrimin që e mahniti botën marë. E njoftën. Pasi e njoftën, atëherë fillun të nderojë. Femenium shëpqatën, në në të rejtë, u mundohë të jemi sofra e vlazërijës dhe shpetimin të popullit tonë, dhe me ndihme në Zotin dhe të vishme dhe shamire jadollu. Sofra e shëndanës të rejtë, e shpetoj popullin një ato 10 vite ma të egra dhe ma të pështime. Pas njohë, pas ndërimi, e të falendërimi, jemi faza e tretë, nga ka danë porritëmi, falendërimin dhe isaj me emërtime e shkollëve, spitaleve, qeldheve, sheshëve e shumë qka tjetër. Dhe kjo e kaloj suazën e trojeve ilire, arbërore dhe shqiptare. Dhe kjo është shtatorja e tretë që po ndërtohet dhe po ngritët në Zvicër. Nderë për Zvicranët e nderë për ju, dhe zërë dhe motra të shëndanës të rejtë. Ashtu fanë dhe kërën ka e të rëna pre, njohja, ndërimi, falendërimi. Ta është më të jetë faza e kërën, dhe këtë fazë kadar-kadar e për e mjeri, dashuria, sepse shëndanës të rejtë është shëjtresha e jetës dhe dashurinë. Kudo që jetë është në rëzikë, thoshte dhe me pronë të ajo, aty duhet të jemi nejë. Dhe pa dashuri dhe flijim, jeta s'ka kuptim. Dhe parimi i saj, tjetër i shenjtë dhe i madhë, vetën dashuria do të shpëtoj botën, vëllezër dhe motra shqiptarë. Ky parim u dëshmua dhe u tregua se është i vlefshëm për botën barë. Një grua e vogël me trupë,
mirë të madhë, e cila mbështeti jetën e vetë në Zotin dashuri dhe në vëllezërin apo motrën njeriu. Të mrim në këtë fazë, faza e katërt, çka bëri dhe çka tha, shenona jonë të leze të marrin jo vetëm për të ushtyer trunin tonë, por zemrën tonë dhe për të ndeshkuar edhe me jetën tonë. Uroj që kjo faza e katërt e dashurisë për Zotin dhe për të afërmin të bëhë përditshmëri. S'mjafton një herë në vit, ose në përkujtimore të ndryshme, ose në përjetime të lloj-llojshme, që atëherë të nxehemi si që ndodhë në ne kur ka shtakallë. Jo, zemrën duhet ta kemi të vezur për Zotin dashuri dhe vëllezër njeri. Nëse s'ka vend, mendje në zemrën tënde për Zotin dhe për të afërmi vëlla apo motër, atëherë ti nuk e do, ti nuk e nderon nanën tonë Tereze. Dhe faza e fundit është imitimi. Nuk mjafton të thojmë se ajo ishte shqiptare si jemi ne. Nuk mjafton të thojmë se ajo i fitoi 120 shpërblime ndërkombëtare. Nuk mjafton të thuhet se bota e nderon edhe ne bota shqiptare nderojmë. Nderimi dëshmohet me imitim. Nëse ke pasur apo e ke babën apo nënën e mirë, atëherë mos i korrit ata. Ne kemi një nënë të mrekullueshme, që është shkretëresha e jetës dhe dashurisë, shenona Tereze. Mos ta kurisim atë. Mos ta kurisim traditën ilire, arbërore dhe shqiptare. Dhe po e përfundoj me thënien e saj të mrekullueshme që i mbeti, thënia më e bukur kur e mori shpërblimin Nobel me 10 vjetor 1979, kur fatkeqësisht me ekipin Zotnik Brenner ishim së bashku 7 ditë në Oslo. Ajo definoi atëherë paqen. Çka paqa për nën Tereze? Nuk është marrëveshja shtetëve. Nuk është marrëveshja e ushtrive apo policive. Nuk është marrëveshja e njerëzve të mundetit mirë. Shenona Tereze tha, vepra e dashurisë janë vepra të paqës. Dhe po e përfundoj me thënien Kahmoti që e kam formuluar, për para se të bashkohën tokat shqiptare, duhet të bashkohën koka dhe zemra tona. Sot ndodhi kjo në ne dhe të vazhdojmë. Urime! I kam shkruar dhe kushtuar në nënës Tereze, 28 vite e kam përcjellë në këtë botë, vazhdoj të përcjellë dhe t'jam i lidhur me uratë dhe me feje. E thras organizatorin dhe kryetarin e shoqatës kulturore në Dardania, që të pranoj dhurata të cilat i shkolla prej zemrës zemrëve. Kjo është botimi i cili e përshkruar shëngrimin e zemrë. Nëna e dashurisë. Kisha dashur që ky titull të shëndrohet populli i dashurisë, populli shqiptar. Nëse do mbushi dobën, mendoni se ka bërë diçka, vetëm Zoti ka bërë dhe këtu i keni 14 miqë e mi në Amshen, që kanë qenë bashkëpunëtorët e mi dhe unë kam qenë bashkëpunëtori i tyre. Këta me kanë frikëzuar dhe ndihmuar që të bëj çka kam ditë dhe për mund për popullin tim shqiptar. Tash çanta është më e lehtë, dhurt janë pak më me peshë, por libri është me peshë për kokë, për dorë dhe për gjendje. Urime!